Zona ekonomike po është tek ishulli Othonoj, që kërkohet nga kryeministri grek Mitsotakis i Riu. Në fakt ne i themi Macja e Taqës atij në shqip shqip, sa ishi Mariot me të hershmen. Do t'i themi atij që t'jeti kujdesur me deklaratat që bën dhe ta ketë sigurt se Partia Konservatore është e gatshme, nëse ai nuk tërheq deklaratën, nuk do të ketë shanse të hyjë në Shqipëri për të kontaktuar kryeministrin. Nuk është i mirëpritur këtu nga konservatorët, do t'i dalin përpara, do t'i krijojmë incidente, nëse nuk tërheq deklaratën.